Allahu ka vendosur ditë lehta e ditë të vështira në jetën tonë, në mënyrë që të na përgatit për jetën dhe që të dallojmë dhuntinë e tij të derdhur plot urtësi në botën tonë. Mënyra si ne zgjedhim të përgjigjemi këtyre situatave varet komplet nga ne. Kurani na mëson që të reagojmë me mirënjohje dhe falënderim. Dhe kur Zoti hyj deklaroi, nëse më falenderoni, do t'u shtoj të mirat, por nëse tregoni mos mirënjohës, dijeni që dënimi im është i dhimbshëm, thotë. S'ka rëndësi sa të vështira mund të duken gjërat në këto çaste. Pyete një herë veten, cila është ajo gjë për të cilën mund të falenderosh tani? Dhe në çastin kur mund të thuash një atëherë përmend edhe një tjetër. Syno të dëgjosh 3 apo 5 gjëra për të cilat mund të ndihesh thellësisht mirënjohës dhe lejoj ato që të depërtojnë thellë në qenin tënde. Ka shumë gjëra që ne i marrim si të mirëqëna, deri në çastin që ato na merren. Leoni të tregoj një bisedë me djalin tim përpara disa ditësh. Një natë ia mbylla lojën e kompjuterit dhe u bë gjithë nerva. Madje nuk pranonte as të tregoja historinë e radhës para gjumit që e kërkon çdo natë. I thash ti je shumë i mërzitur, por do bëjmë një marrëveshje. Mendo 3 gjëra të bukura për të cilat i je mirënjohës Zotit. U mendua pak. Janë shumë, thash, di nga ta filloj. Fillo me 3 të parat, i thash. I jeta, familja, shokët, tha. Vazhdo me 3 tjera, i thash unë. Tha disa gjëra tjera, syt, vesht, drita, me sa e mbajmend. Vazhdoj, thash. Vazhdoj dhe pas pak e zuri gjumi duke numëruar. Të dashur miq, tua mësojmë fëmijëve falënderimin. Është nga dhuratat më të bukura që mund të bëjmë atyre. Kultivojeni tek vetja dhe tek fëmijët tuaj kulturën e mirënjohjes. Bëni këtë një praktikë tuaj të përditshme, në kohën e ushqimit apo kur shkoni për të fjetur. Varësisht moshës dhe temperamentit të fëmijës tuaj, ju mund ta bëni këtë edhe në formën e një loje, duke kërkuar prej tyre që t'ju përshkruajnë 3 gjërat që i bëjnë ata të lumtur. Cilat janë ato gjëra që ata mund të thonë elhamdulillah për to? Ushqimi i mirë i përgatitur nga mami, ndihma që i dha babi, vllai apo motra, apo shoqëria e shokëve me të cilën luajtën. Teksa fëmijët të rriten, mund t'i ndihmoni që ata të formojnë zakonet e tyre të falënderimit. Akti i shkrimit në letër të gjërave për të cilat janë mirënjohës ndihmon akoma më shumë për realizimin e këtij procesi. Kjo është gjithashtu një mënyrë e mirë edhe për prindrit, që edhe ata të forcojnë edhe më tepër cilësinë e falënderimit. Mos harroni se fëmijët mësojnë nga ajo që ne jemi dhe jo gjithmonë nga ato që ne themi. Nëse ata na shohin që ne punojmë fort të jemi mirënjohës, atëherë pavarësisht rrethanave të jetës, ata do të ndjekin pas shembullin tonë. Kjo është një fare mrekullueshme që mund të mbillet në zemrat e fëmijëve. Shpresojmë që brezat e ardhshëm të kenë zemra të mbushura plot mirënjohje dhe dashuri për Zotin, për të dërguarin e Tij, për njerëzimin dhe për njerëzoren.